Përshëndetje qytetarë dhe qytetare të Tiranës, demokrat dhe demokrate, qendrestar të paepur ndaj këtij regjimi, ndaj kësaj mafie të instaluar në të gjithë institucionet dhe së fundmi të planuar dhe nga ata që na kundërshtonin në 2016-ën dhe në sistemin e drejtësisë. Sot vi nga një mas sigurimi për një bashk demokrat, bashk protestus, një qëndrestar që nuk pranon të zvarritet. Sot gjykata e krimit, prokuroria shërbëtore e narkosit e gjen atë protestusin midis 100.000 protestusve, po nuk gjen dot hajdutët, nuk gjen dot përdhunusit që sot janë në parlament, nuk gjen policat e inkriminuar. Dhe sot një qytetar të ndershëm që nuk ka vendosur të jetoj si Olfi i Ziprakës, por me punë është në arrest me burg, ndërkohë që ka 4 fëmijë dhe është i vetmi person që mban familje. Partia Demokratike, të gjithë ne jemi me Sokol Bushkollaj, jemi me të gjithë ata protestus që dje u lanë në arrest shtëpie për të vetmi krim se ngrenë kokën dhe protestojnë për të drejtat e tyre. Ngrenë kokën dhe luftojnë narko shtetin e instaluar që për turpin tuaj rini këtu dhe përballeni me qytetarët. Ashtu si kundër me 7 tetor. Sot jemi edhe me kujtim e mirin, i cili nuk ka munguar në protest që nga viti 1990. Vjen çdo ditë aty tek rrugica e doktor Berishës, se e di shumë mirë se ju patit të veshur me pushtet. E mbani Sali Berishën, jo se është i fajshëm. E mbani se keni frikë, e mbani se fitoria sot më shumë se kur është për Partinë Demokratike, është për demokratët, është për qytetarët. Sot deshat ju përcjell mirënjohjen dhe falënderimet e drejtuesit politik të Tiranës, zotit Belin Kolliçi, i cili ndodhet në Amerikë për arsye pune dhe fushate. Dhe unë nuk shuam ta që jam në i trumpiste e thekur, po unë jam me Trumpin. Unë jam me Trumpin sepse duhet të shtuket nga shpia e bardhë fryma sorosiste e shturjes të familjes, fryma sorosiste e shpërbarjes kombeve. Shikoni çfarë ka ndodhur në Shqipëri për 12 vjet. Është thurur familja, është thurur shoqëria, është populluar vendi. Kush më shumë se këto nuk i do politika e Sorosit? Kush më shumë se këto nuk do politika e Sorosit që sot e kësaj dite në mënyrë të padrejtë mban Sali Berisha në arrest shtëpie, që është arrest politik, që u vërtetua dhe në 500 faqet e turpshme të krimit të Arben Krajës dhe Mironaj nuk u gjetë një fakt dhe një provë që ta bënd të pisë, sepse faktet dhe provat janë këtu. Kjo është selia e krimit, kjo është selia e korupcionit, janë të kryeministria, atje është selia e krimit dhe e korupcionit. E pat besoj Sokol Ballën, po mos i thonë atë mbi emrin tjetër që ja përdorin të gjithë, se si Kanosi, drejtuesin e grupit parlamentar Partisë Demokratike. Kanosi është shumë e rëndë, kjo sipas ligjit, për shkak të detyrës që ushtron zoti Bardhi, për shkak të denoncimit që ka bërë zoti Bardhi. Ku ishit ju policë? Sepse ju më shoqërua direkt mua kur unë Kanosa banditin Edvin Kristaq Rama. Pse nuk e shoqëroni Sokol Ballën, këtë kriminel që flet nga nevojtorët e medjave,
mbrojtje ndaj deputeti demokrat, sepse jeni bërë palë me krimin, se jeni bërë palë me narkoshtetin. Por, mos kujtoni ju se mund na frokësoni. Mos kujtoni ju se ne intimidohemi nga presioni juaj, nga dhuna juaj. Ne bëhemi më të fortë dhe do ta çojmë deri në fund betejën tonë. Beteja jonë është e sigurt drejt fitores, sepse këtë mision historik ne e ka dhënë koha dhe ne do ta çojmë deri në fitore. Por ne nuk do ndalemi këtu. Ne ndryshe nga ai altin dushmani që nuk i gjen këto, i keni parë se si ikin, pra në 100.000 protestus e gjen ai edhe Xhevahirin, edhe Tagën, nuk i gjen ato si i lajmëron me telefon. Sepse për turpin e tyre në 34 vite demokraci është rasti i parë kur drejtori i policisë emrohet nga Edvin Kristagjeama ose vllai Orsi të Zibrakës, ndërko që Spaku i ka sekuestruar telefonin për lidhjet e ti me krimin. Ajo që unë i bëj pyetje vetës, them, si e kanë uruar njerëzit për detyrën e re? Ai s'ka pasur telefonin shkreti. Apo, si e pritët ju? A nuk është tur për ju? Ku është ajtini, shefi komisariatit? A nuk është tur për ty për gradat që mbanë? A nuk është tur për ty Tonin Bocaj? Që prisni t'ju drejtoj një kriminel, një krye kriminel. Bravo! Dërsoni kapelet, ju s'mund bani Shqiponjen kapele, ju e përdhosi Shqiponjen, se ne kemi vendosë ta mbrojmë Shqiponjen, ne kemi vendosë ta mbrojmë Tiranën dhe Shqiprinë. Ndaj, Altin Dumani t'ka ngellë shumë pak për të mos e përmbysur kupën. Shumë pak, ky nuk është kërcënim. Aresto Sokol Pavën për kanosje. Aresto Olsi Ramën, sepse bëj që të duash ti, pa ato Gjermanët atje, janë kohë Gjermani ato, nuk e byllin dot. Hanoveri nuk e byllin dot dosjen e Zibrakës. Çfarë do që të bësh ti dhe Orsian Çela, të gjithë të inkriminuar, të gjithë me duar të futura në sistemin e drejtësisë. Pse? Që sot jemi në këtë pikë, që Sali Berisha tjetë në arrest politik, që opozita tjetë në përndjekje politike. Por, thash kjo, ne na bën dhe më të fortë. Ne do të vazhdojmë betejën tonë, dhe beteja jonë, ndryshe nga ajo që Altin Dumani e shikon si krim intelektual, ne e shikojmë si krim kundra Tiranës dhe Shqipërisë. Ndaj do t'i gjejmë të gjithë adresa, do shkojmë ke 5D-ja, do shkojmë ke Tirana DC, do shkojmë ke shtëpia e Rjovelis, ta shikojmë njerë se si do ndjehet ai thjeshtri, ha? Ta shikojmë njerë ai thjeshtri, i Rjovelijaj, kur t'i shikojmë njerëzit ke dera, t'i kujtoj që i ka do fmit ke 5 Maj dhe ka u Nazare, t'i shkojmë vratit në Surrej, ta shikojmë si do ndjehet sao, thjeshtri tjetër e Edi Ramës. Dhe do shkojmë në çdo vend që ne do identifikojmë se janë njerëz të lidhur me krimin, me korrupsionin, me mafian. Ne nuk do ndalemi. Ne do të shkojmë drejt në fund, sepse fitoria është me ne e drejta është me ne. Për ta mbyllur, pat një krokodil që qante më shumë se krokodili. Një kriminel, një etus, me emrin Fatmir Xhafa. Tani, ky kriminelli që ka thyer kocka e ka shkullur flok, ky është pronari i këtyre 7 kateve. Ky, përveç se ka bërë krime në kohën e diktaturës, vazhdon t'i bëj ato. Vazhdon t'i bëj ato, sepse në Spak ka disa kriminelë të tjerë.
po të lidhur me diktaturën, po të lidhur me krimin dhe me mafian. Çfarë ndodhi para disa ditëve? Ju e dini shumë mirë që një kolegu këtyre, pra ndaj themun që kjo është policia e krimit, Oltion Prisi u arrestua dhe ju sekuestruan 3 milion euro pasuri. Do me thënë se si mund ketë një policë 3 milion euro pasuri, që këto qajnë për 500 mijë lekë, e dim të gjithë se që ndohë. Bëjnë falsifikimet brënda teritorit burgut, me lejen dhe mbështetjen e atit banditi tjetër si manja. Revokohen kontratat e blerjes. Çfarë ndodhë? Ngrihet shoqëria Arlis Ndërtim, ose ortakët real Erjon Velijaj dhe Fatmir Xhafa, dhe i kërkojnë spakut, heqen e sekuestrës. Çfarë bën gjykata? Gjykata vendos heqen e sekuestrës, ndërkohë që prej një viti kërkon Abi Maltezi për pronat e veta të ligjshme të hiqet sekuestro, dhe ata refuzojnë kërkesën. Irena me 3 mbiemra. Çuditërisht, kjo është në çdo çështje. Irena me 3 mbiemra heq sekuestron ndaj pronave të banditit, dhe këto prona i kthehen banditit tjetër ose Fatmir Xhafaj. Dhe kujton Fatmir Xhafa dhe gjithë banda e tyre se ne do na stepim, ne jemi më të fortë. Ne do shkojmë drejt fitores dhe fitoria do të na buzqeshi se ne e besojmë dhe e meritojmë. Fitore, fitore.